Përshëndetje të gjithëve, si një ditë me shi, kafja shijon jashtëzakonisht shumë në shtëpi. Atëherë, makinerinë e ekspresit e kam përfituar falas me blerjen e tre pakove të kafes. Një pako kafe përmban 75 kapsula të tilla. Kjo qeska përmban 5 kapsula dhe unë do ju tregoj se si duket kapsula kur ta fus këtu në mënyrë që të dali kafja. Po presim sa të ndaloj pulsimin në mënyrë që kafja të quhet, ekspresi quhet i aktivizuar. Vendosim gotën, pulsimi ka ndaluar dhe tashmë do të hap këtë këtu që të vendos kapsulën. Kapsula duket kështu. Shikojeni pak, është kajmak nga fillimi në fund. Kremoze, shije fantastike, aromë fantastike që ndjehet me metra larg dhe po ashtu super ekonomike. Ti ble tre pako kafe dhe ekspresi mbetet i yti për gjithmonë. E përfiton krejtësisht falas pa patur detyrim të kthehesh në blerjet e radhës për pakot e tjera tek ne. Na bëj mirë!